Tani është momentja Delinës nga qyteti i Beratit, e cila do të na realizojë një recetë shumë të veçantë që bëhet me mish, me çfarë lloj mishi? Me mishi qengjit. Mishi qengjit, mish qingji me qep të njoma, me pak gjethe dafine dhe erza. Kjo është receta që do të realizojmë tani, por me Adelinën do të ndajmë së bashku edhe disa receta të tjera, gojarisht do t'i themin, sepse jam e sigur që janë visat i kuptojnë shumë mirë recetat, masat, e brumin dhe çdo gjë tjetër, por gjithashtu ajo ka ardhur në studion ton me shumë dhurata. Me shumë dhurata dhe me shumë element të veçantë të shtrimit të tryezës. Për shembull, ke vendosur tek tryeza degët e ullirit. Po, ullirin, degën e dafinës, mbulesa preferojnë të bardhën, simbol është e kuqa, po simbol është e kuqa. Kuqe vendoset për pishlindje, bardha tregon pastërtin dhe e zbukuruar. Ndërkohë që ju e keni edhe me lule të kuqe këtë. Po, e zbukuruar me të kuqe, edhe me që edhe vezët dhe qirin duhet të jenë të ndezur. Të ndezur gjatë gjithë kohës, ashtu po i lëm edhe ne, ndërkohë që këtu ke diçka shumë të veçantë. Na e tregosh edhe këtë? Ne kemi ardhur mysafir, kemi gjetur drekën gati sot, bukën, por do të promovojmë dhe do të themi se si e bëjmë ne bukën në Berat. Buka bëhet me mjell si kudo, po e rëndësishme është jo me maja. Ajo bëhet me brumin e vetë, gatuar një ditë përpara dhe pastaj duke shtuar dhe bëjmë bukën. E shtrojmë në një tavë të pa lyer me lyer, me yndyr. E plurosim me pak miell, sepse jemi akoma pa e çelur, jemi akoma te kreshma. Gjë që çelet kur fillon festa. E kuptova. E shtrojmë dhe pasi e shtrojmë, kjo është një emblem që në të gjitha shpik krishtere, çdo bukë dhe çdo mesh që shkon në kish, ka këtë simbol. Dhe kjo viret në qendër të tavës dhe ansoret për dekor është pjesa tjetër. Shumë e bukur që nga. Kjo është e vjetër, jo dhe shumë, se ka dhe më të vjetër, po është 50-60 vjeçare dhe buka përdoret mjeli me lugën e drurit. Gjë që tu fusim dhe produktin artizanal. Edhe më pëlqen se si i ruan. Kjo është piceta që mbulohet tava e bukës. Ah, ja, të gjithë detajet. Tona i ka mundësuar një zonjë 70 vjeçare nga Berati, Margarita. I lumë shënduar. Gëzuar Margarita, e faleminderit shumë për këtë dhurat që na ke bërë. Shumë bukur. Tani, nisim nga puna të realizojmë recetën. Sepse do nxjerrim edhe byrekun, i cili është bërë gati. Mishi i qengjit. Qengji është kryesori, presupozohet flijimi për imi krishtit për gjithë njerëzimin. Atëherë ne kemi marrë qengjin që preferohet që piqet i gjithë në furë i pa fyje, dhe kjo është e rëndësishme, po ne do demonstrojmë një pjesë. Të thash që drekën e kemi të gjetur gati. Shumë mirë. Perimet i kemi larë, më përpara. Mirë që kemi i gjetur gati, por kemi bërë edhe byrekun. Sa mirë. I grim. Që për të njoma, në t'i gangë kemi edhur, që ka edhur a njëza, vaj në ullirit. Berati ka plot, është një pak ushqyer për të po. Vaj ulliri, keni sjell edhe verën e kuqe nga Berati. Po, vera simbolizon gjakun e krishtit, dhe është një element që nuk do mungonte. Po, në këtë tryezë. Mishi i qengjit, buka një. Buka një. Veza e kuqe dy. Veza e kuqe. Mishi i qengjit dhe vera. Edhe qirin. Edhe qirin janë pjesë. Këto janë 5 elementet kryesore, sepse të gjitha përfaqësojnë diçka. Po. Ne fillojmë përgatitjet e pashkës, janë visat që fillojnë shumë shpejt dhe që javën në fakt që sikur s'më pret dashni. S'të pret mirë, kemi disa thika të tjera ne në shtëpinë tonë, i kemi të mëdha. Faleminderit. Kjo pret mirë këtë tjetra? Mirë, shumë mirë jemi. Fillon pastrimi i shtëpisë, lyerja, sidomos ne qemi në shtëpia private, lyerja me gëlqere, gjithandaj pastërti pa. Me semet. Ndërkohë që kreshme mbani juve? Ne jemi një brezë që jemi rritur pa kishat, po që e mbajmë javën, mbajmë të dy ditë javës kreshme dhe që qelit të djelën. Dhe java e para, dhe më thënë java e pashkës, gjithmonë, nuk është një datë të caktuar, po gjithmonë është një javë pasë në splot, pasë e kujnoksit pranvera. Dhe ju përgjatë gjithë kësa jave keni qenë në fest? Me gjithë të javë jemi marrë me angazhimin e festës dhe risot. Të shtunën shkuar në kish, me bukën që thamë, me meshën, dhe ata që vinë nga kisha,
Më falë, në kishë është veza e kuqe që meret me vete dhe shpreja e festës sotme është gëzuar. Gëzuar. Fjala pashkë vjen nga ebraishtja që do të thotë kalim nga njëra jetë në një jetë tjetër. Pa. Dhe urimi është gëzuar. Gëzuar. Dhe shpreja është Krishti u ngjall, vërtet u ngjall. Krishti u ngjall, vërtet u ngjall. Gëzuar. Shumë bukur. Pasak, kur vinë në shtëpi që bëjmë përgatitjet, e rëndësishme thamë qengjit, që do merret gjatë javës, pastrohet, të gatuhet, preferohen me qep të njoma, se stina, po bëhet dhe si pas preferenca dhe nuk është pikës. Tani, ju e bëni kemi zjedhë qepën e njoma. Në furë, e kalon në pjekje, mishë i qingjit me qep të njoma. Me qep të njoma. Kështu është reseta që bëni ju në Berat, apo disa familje e bëjnë kështu, se Sofi e bënde në herë. Unë e këtë jam rritë. Po, pas që njështë i mirë të piqe dhe pa u fyë. Pastaj, ky është gatimi, mund të përdoret i pjekur, sade, mund të përdoret, shumica e përdorin me qepën e njom, se është estinës, e kozë dhe ajo që e shoqërojmë, domethënë me barishte. Dhe mund të bëjmë pas ajo me pilaf, jo me përshesh. A, dhe me përshesh. Varet, preferit, po këtë, në bazë këtë, unë me këtë loj jam rritur. Shumë mirë, më pëlqenë shumë. Ideja është mishi i qingjit i kaluar në furë me qep të njoma, me erza dhe me një gjethe dafine. Do t'i hedhim edhe gjethe dafine, duke qenë se ju e keni festuar ditën. Sot tavolina është me qirin të ndezur, është me vezë të kuqe që qëndrojnë aty për gjithë javën. Me degët të lirit edhe me degët të dafinës. Se jemi një javë, ishte para një javë, ishte shumë dafina. Janë shtuar më shumë elementet e festës, është bërë shumë festive tryeza, do me thënë me këto dekoret e bukura, me dzidza, me lule, me ngjyra, sa i bukur që është edhe ky punim, fantastik, më pëlqen shumë. Shumë e bukur, me elementet e argjendit. Ne i kemi të larga. Ju pëlqen, besoj. Me gjitha të, në përmjet këti shtrimi, ne ju kemi dhënë edhe idejnë se si ta dekoroni në fakt tryezën tuaj gjatë ditës madhe, natës së bukur të Pashkës, momentin që shtroni një drek të mirë. Është rëndësishme, është ndëritja, për t'i dhe në ambient festiv shtëpis. Pas kemi edhe disa qirin të tjerë. Kemi pak ujë këtu, më falë të vëmë pak ujë aty. Të vëmë direkt tani. Qirin të janë për dekor në tavolinë. Kanë dhe aromë shumë të mirë. Dhe në formën e dardhës, në formën e yllit. Në formatë ndryshme. Mirë, faleminderit shumë që ne kësja. Mi marim mishin e... Tani, qëfar të duaj ujë? Po, pak ujë i vakët, në që se kemi ujë të ngrotë aty. Po. Ja, edhe mund të ngrohim, nuk është se kam ujë të ngrotë, po e ngrohim shpet e shpet, kemi ko, edhe tëftot. Mira është ngrotë. Mira është ngrotë. Shtja bëjmë shërbimin të mamë. Ngrohet shumë shpetë, në pak sekunde. Qare mjellë në qësit. Mjellë? Pse e hedhim mjellën? Mjellë për të lidhur gjellën, sepse në ngellet qepa më vete dhe ujë më vete. Kripi per i hodhëm. Ato i edhim kur ta pusim në furë, se e zati dhe në fund. Pak mjellë. Kripa me marinuam, ne, hodhë. Kemi mjellin e të utës, sheqerin e të utës, i kemi të gjitha në studio. Ke parasysh kur do të... Ke aty. E kanë mësuar studio. Pak mjaftonë, jo pak. Pak mjell që të bëjmë lidhje. Ram edhe qepët kanë rënë nga masa e vetë. E ke gati dhe ujën. Po të duar që kajlon të kë. Atëse me demonstrimin do bëjmë. Edhe imaginoni se sa i mirë do të bëhet ky mish i qingjit që ne kemi. Qingji ka vlera, është ushqyer me barishte. Po, apo s'është i njom fare. Në këtë sezon është i paritur mirë, nuk ka zënë asë ndyrë, është i njom. Është fiks në sezonin e vetë. Mish i qingjit e tani... Në fakt, në nga Tirana e kemi si tradit që kur është mish i qingjit, shkojmë në llogara e ham, kur është në sezonin e vetë. Kur është fullota, i themi ne meraja me mirë, ati është edhe mishi me mirë. I dhëm gjithet e dafinës. E dafinës? Edhe pak të pjerë. Edhe kopër. Edhe kopër. E kemi edhe kështu.
Ti shtojmë ujë? Ke... Jo, nuk ka nevojë që s'ka nevojë. Ti hedhim dhe pak për apo e hodhe? Perioda. Se dhe marim dhe pak. Dhe pak hopër, erëzat të freskëta. Dhe shilloj që të... Imaginoni tani se sa bukur do duket ajo tryeza jonë, me gotat e verës, me qiri, me bukën e mirë dhe të vendosen aty pjatat, me këtë byrekun fantastik. Të vendosim mishin e qingjit dhe më pas ëmbëlsira. Çfarë ëmbëlsire do bësh? Ëmbëlsirë do tradicionale në Berat është katmari me art për Pashkët. Përdoret edhe zupa. Si thuhet? Katmar. Katmar, ëh? Katmar. Jan pet? Po. Me ar, me të pluara me gjalpë, tretur edhe me ar, mblidhen. Siç kam mbledhur zonja ato. Po. Kalon në pjekje në fund. Me pak sherbet. E thjesht duket, ë? E thjesht, po të gjitha janë të thjeshta, po duan momente që mos mundem. Duke shu si baklava, ajo, është si trigon, apo... Edhe trigon, atë përdorim, për ne zëvëm katmarin më tradicionale. Fantastike. Ndërkohë që në furë, ne do të vendosim sa bukur që duket, është fiks një pamje e një tave pranverore. Me ngjyra, me mishin e qingjit... Në mundon asgjë, kripa, kopra, piperi, dafina, mishin e qingjit. Shumë bukur, po e vendos në furë dhe së bashku ne do të jemi pas pak kur të realizojmë me Adelinën. Ah, më dojë gjënë sytë. Sepse e kam lënë të ngrotë furën që të bëhen sa më shpejt. Do të realizojmë ëmbëlsirë. Do të bëjmë pak më vonë. Do të ftojmë Sofin të ne bëjmë një ëmbëlsirë të veçantë edhe jo. Po jo, nuk do bëjmë ëmbëlsirë, do bëjmë thjerëza, do bëjmë një pjatë fantastike. E kam më shumë tradit, ato më përfeksua. Ne përdorim supë me të brëndshme të qinit, me të prejë rezë dhe limoni. Atë përdorim për hapjo oreksi, pasaj vjetë. Shumë mirë, ndërkohë që unë do të prez dhe pak byrek që ta provosh. Po pa tjetër zonja ka për të mirë se e korë që mbahet për fetër. Mbahet, me thënë të drejta. Merë edhe byrekun. Faleminderit. Mirë, ndjekim një jingle të voçkël, dhe rikthehemi me Sofin. Jemi me Sofin tani e cila do të na bëj thjerëza, do të na flasi edhe për traditën e bërjes të thjerëzave, një pjatë e shëndetshme, shumë e mirë, një pjatë e ngrohtë, plot vlera ushqyese. Sofi, i bëni shpesh thjerëzat? Bëjmë, ne i pëlqejmë, po më shumë do me thënë këtë kemi traditë që i bëjmë për Pashkët. Pa. Për kur këthejmi nga, do me thënë që vejmë në kishtë dhe këthejmi në orën 3 të mëngjezit, këthejmi në shpi. Dhe marim nga një lugu thjerëzat të gjithë shpisë. Pa. Dhe do me thënë, thjerëzat personifikojnë, apo duket sigur është ajo që shtojnë. Po, që shtojnë. Kështu është tradita. Si që bëjmë natën e ndërimit të viteve. Po, që bëjmë për vitin e ri. Për vitin e ri që të na gjej plot të ardhura, plot pasuri. I mbaj në dorë lekët, që të kemi gjithmonë lekët. Kështu është? Po. Mirë, thjerëzat është shumë e thjeshtë të bëhen. Po. Këto, të manë si fasuret, i marim i lajmë, i shikojmë mos ka në një, i lajmë, po mirë, ja, e bëjmë të gjithë procedurën edhe ne, ashtu si që do të abënim në shtëpi, i lajmë të lavamani, si do të lajmë. Në përpara do lajmë këto. Po, sepse receta ka edhe dy përbërës të tjerë, që janë karotat dhe qepa. I kemi pastruar, por i shpër lajmë sërisht. Ja, dhe njërë. Në do t'i hedhim to. Ka ishtë do bëjmë? Po, ka ishtë do bëjmë. Jemi pak veta jemi në familje. Një grusht. Se që mëse shumë. Po. Se unë të kisha vënë një tas të ma me thjerëza. Në fakt, kemi përzjedhur thjerëzat disa ngjyrshe. I kemi kombinuar të gjitha. Do t'i kalojmë në fillim në pak skuqe me vajulliri, besoj. Po, po, po. Deri sa të skuqe në këto, nuk do gri karotën, por për para do gri qepën që të kalojmë. Më falë. Ska problem, asë gjë nuk më ke bërë. Si ta njëse, sa shpejt e bënë qepën. Duen shpëllarë, gjithmonë thjerëzat, të? Të gjitha gjëra duen shpëllarë. Shumë bukur. Sepse kalojmë në përduar, kalojmë në për... Një qep të prerë imë, nuk ka problem të do nga duhet për karotën. Tani poruan qepën, në? Po.
lukë më pëlqen. Të të japë një lukë drurja se kemi këto të sirtare. Urë dhe ra. Faleminderit. Ai në hodhëm. Thjerëzat i bëni vetëm me karota dhe me qep, apo ka ditë që i hidhni edhe patate, i hidhni ndonjë specë të kuq. Edhe hudhër, specë, edhe hudhër. Ja, hidhim edhe një hudhër se na bën mirë. Pastaj më në fund hidhim edhe nga ato jeshilla që që. Po. Dhe më pas se shoqëroni me me çfarë? Me turshi, hani, me bukë të thekur. Edhe bëjmë dhe bukë vete, nxjerrim nga furra dhe si buka që ke sjellë sot në studio, në shtëpinë tonë. Po na skuqet qepa, së bashku me thjerëzat, do të hedhim edhe karodën, sa pak që po bën thjesht një pjatë për mua. Megjithatë, në këtë rast bën mirë që bën pak se askush nuk e ka mendjen të has thjerëza. Gjatë kësaj dite, kemi bërë një byrek fantastik, kemi mishin e qingjit që po piqet në furrë, kemi plotë ëmbëlsira. Do bëjmë një shef sallatë, do bëjmë një sallatë tjetër, domethënë që kështu që mirë e ke, tek thjerëzat nga një lukë do ham. Thjesht sa për adet i themi ne. Hedhim pak ujë tani. I hedhim edhe një thelpi hudhër. Ashtu, ja hedhim edhe karrotat. Tash do t'i hedhim pak ujë që të na zihen. Që të na zihen edhe më pas do t'i lëm të zihen dhe i kemi gati. Gati servisu. Po mbëlsirë. Do t'i hedhim pak kripë. Pa tjetër kripë dhe piper edhe gjithën e dafinës. Po. Se dhe ajo i jep shumë lezet. I kemi kripën. Po. Edhe do t'a lëm të vloj. Po. Pra ja, shumë të thjeshta për të realizuar thjerëzat. I marim, i shpërlajm, më pas i vendosim në një tenxhere me pak vaj ulliri të skuqen. Let, hedhim qepën, hedhim karotën. I skuqim së bashku pak fare, edhe nëse i bëni kështu edhe me pak gjalpë edhe me pak vaj ulliri, bëhet shumë e mirë. Definitivisht, mund të hedhim edhe gjalpë përsipër me pak piper kur e servisim në pjatë. Kur e servim siç bëjmë tek supa, me gjalpë të tiganisur dhe me piper të kuq. Që të ngjaj pjata e bukur. Që të ngjaj pjata e bukur dhe të bëhet shumë e mirë. Ndërkohë që sipas dëshirës, thjerëzat mund t'i bëni edhe të tharët, ju hedhim edhe të tharët, po, uthull. Ose uthull, ose si të kesh atë. Thjerëzat zakonisht bëhen duke shtuar edhe perime të tjera. Mund t'i bënim edhe me lëngun e qingjit, mund t'i hidhim dy lukë nga lëngu i qingjit që është pjekur dhe bëhet shumë e mirë gjithashtu me të gjitha. Por në këtë rast është thjesht një pjatë për të mirë, për të ngrënë thjesht një lukë. Shumë mirë. Shohim edhe mishin e qingjit si duket. Sofi është bërë, ja, ta hapim. Nuk është pak. Do edhe pak, do. Do edhe pak si shumë. Po tani. Se lezeti... është kur mirë atë cipën e kuqe për një të, që jo servisën në pjatë. Edhe kur bëhet avash avash. Definitivisht. Po, e kemi po thuaj se gati, po zihen shpejt, ja, e iqim dhe të tenxherën që kemi këtu. Tani me byrekun. Po, kujdes. Si të duket rezultati i arritur deri tani? Do ta servirim bukur, ta vendosun në një pjatë, ta vendosim në pjatë edhe të duket mirë, që ta bëjmë gati për familjen tonë të madhe. Edhe ta vendosim tek tryeza. Adelina, po, ato ku i lënë në shtëpitë? Unë i lënë në shtëpitë në frigorifer, i shtjel me letër alumin dhe i vetë, tjene që është... Shista bukur i bëri, i bëri gati, ja. Je shumë e këndshme. I bëri gati, ka të pruar qepa dhe karota dhe i mbështodhe kështu. Në frigorifer, do gatuajmë në darkë, ose nesër... Po, do t'i përdorim edhe për salatën, pse jo. Mirë. Të vë unë byrekun. Jemi gati për të ngrënë. Si të duash, mund t'a presim njërë. Edhe mund t'a presim pse? Po, po. Mund t'a presim shumë e servis. Si të duash, edhe që s'ka njës. Ja t'a presim. I kam të pasra duar. Përimisht. Përimisht. Ta vendose tryeza? Po. Apo ta lëm këtu, e lëm këtu, se dhe këtu është bukur. E lëm në kushin për momentin. Po.
Ne kemi. Ups. Ska gjë. Gjerat që urdhëro këto ti vesh në vendit. Po, i vë edhe këto në vend dhe me sa duket po thuaj se kemi gati edhe tjerzat. Po. Bravo Sofi. Duan edhe pak, po, po, duan edhe pak, duan. Në fakt një supë me thjerza është gjithmonë një alternativë shumë e mirë. Kripën. Asë të kjo momenti i provës. Shumë mirë. Mirë duket? Në regullë. Mirë, Sofi. Ne do të takojemi sërish bashkë. Pas pak, pasi do të bëjmë edhe një ëmbëlsirë të mirë. Po. Të shishme. Po. E cila do të bëhet, ke dëgjuar ti për këtë ëmbëlsirë? Do të bëj... Adelina. Adelina. Dhe shqisi është. Një sekund, ta shohim njëherë se çfarë do të bënte Sofi me këto përbërës. Si do ta bëje ti këtë ëmbëlsirë? Ka sheqerin, ka gjalpin, ka pecët, arra, vanilje, pa. Në kjo e të utës që përdorim ne, pa. Edhe karafil. Tani unë këtë ëmbëlsirë mund ta bëj atë si punë busheje, edhe me të pjekur në tigan, edhe... A, mund ta bëj edhe në tigan? Edhe në tigan, sepse nuk të arzon kohë. I fështjela to pecët, i e thara, i e thë nga të gjitha këto, dhe sheqeri do t'ja bësh shërbet. Shërbet, e? Po. Shumë bëhet. E di, në di recetë. E di, i e shumë e mirë. Tani do të servirim dhe thjerëzat? Po, do të servirim nga të janë. Dhe të servirim të qetë, sepse të duhet të nisësh për në korç. Po, po, falenderit shumë. I e zhuar herët edhe ka dhe një problem familjarë. Ka vajzën pak pa qeftë të shkuar a vajzës. Gjuna që rëgjëlloj në rast feste, për e pa fatë si Flori, se dhe Flori në kemi të sëmurë, është me grykët, të shkuara dhe Flori. Të shkuara. Kisha dëshirë që të takonin, pas të takuam. Edhe unë kisha shumë dëshirë që tishte në fakt në studio dhe sidomos të provon të pjatat e tua, bukën të ndë të mirë, këto vezët, byrekun. Po, nuk ka fati miri, nuk ka fati miri. Pa, bëjmë dhe servirje. Po, servirje atje. Ti vim dhe një dy fletë këtë. Një shile atë që sipër. Ja, do t'i hedhim edhe erzat e freskta. Bukur, bukur. Dhe si të shkaj lezet në këtë ditë feste. Do t'i hedhim edhe kopër edhe majdanos. Që të arruaj erzën, prandaj e hedhim tani në fund. Ja, ku i kemi, Sofi, që ta kesh. Të lumë shinduar. I ke bërë shumë të mirë atë erzat dhe duken... Edhe në pamje, dhe gjë e lanë e pastronën sistemon. Ka super energji. Qëfar të thonë një pra dhe mbesat kur të shojnë në shtëpinë to? Se ka ardhur disa herë? Po, po, po. Êshtë e treta herë? Êshtë e katërta. Shpresojnë, sepse po më plakemi. Qëfar të kanë thënë herë dhe tjera? Në anderove? Më kanë thënë që në anderove, më kanë thënë, po, më kanë përshëndetur. Sa bukur dole. Ti përshëndesim nipat dhe mbesat e Sofis gjatë ditës sësot me e urojmë gëzuar pashkë. Falenderit bashkë të gjithë. Bashkë të gjithë. Të lumë shënduart. Të lumë shënduart. Mirë, Sofi. Mirash. Ndërkohë pas pak do t'imi me Adelina për të bërë ëmbëlsirën. Ashtu. Rikthehemi në studio në emisionin në shtëpinë tonë gjatë ditës së sotme, ne po festojmë, po bëhemi gati për drekën, për darkën, për ditën e bukur të Pashkës. Jemi me dy zonja fantastike të cilat gjatë ditës së sotme na kanë kënaqur me ide për gatim, për traditën duke na folur dhe duke na mësuar edhe çka është më rëndësishme në këto momente, receta shumë të mira. Do të bëjmë dhe një ëmbëlsirë për ta përmbyllur këtë temë të parë të emisionit që i përkushtoj e pashkëve, po bëjmë gati arrat, i kemi gjysëm të prera, tani po i thërmojmë, ashtu si që duhet, asë nuk i shtypim shumë, po i lëmë dhe pak të ndjehet së arra. Të ndjehet, ne kemi menduar katmarin, katmarin që është tradicionalin në berat, ose mund të përdorësh dhe trigonës e njëta gjëve të ndryshon forma. Dhe për këtë, na duhet gjalpi, që i marim e fiton kohë. Dhe herim të këtikani. Tiganin e kishim pak me gjallë, sepse Sofi realizoj pak më përpara
spërkatjen e petëve me këtë gjalp, kështu që kemi pak të shkrirë, shtojmë edhe gjalpin tjetër. Mjafton se ne pak demonstrim do bëjmë, kështu që na mjafton. Sa për të mësuar recetën? Sa të tretë gjalpin, ne vazhdojmë me grirjen e arave. Në ndërkohë që receta do të ketë edhe vanilje, edhe sheqerit. Ato janë për shërbetin. Për shërbetin. Kemi vendosur ujë. Ujë për të zirë dhe do kemi parasysh në raportin të bëjmë 2 gota sheqeri dhe 1 gotë gjysëm ujë. Dhe aromatik, vanile dhe kanel. Për mos të sheqerizuar, ne përdorim pak limon tos ose limon. Gjë që ne kemi edhur të ujë e kemi gati. Po. Gjë që... Shumë mirë. Është e thjesht, e shpejt. E bëni shpesh këtë ëmbëlsirë? Po, për festa bëhet, ka familje që e pëlqejnë, e bëjnë. Është më thjesht, më lehtë nga baklavaja, prandaj bëhet më shpejt. Ëmbëlsira është gjë e fundit, unë do thoja që për përgatitim ishin e qengjit, më thënë që është... Para kemi një antipas, në antipas në shfrytëzojmë të brendshmet e qengjit. Po, si e për një që e bëjnë sade në këtë rast. Ndërkohë që edhe tek peshkët katolike bëhej edhe kukurecin, sepse ne e realizuam në emision edhe kukurecin edhe supën me të brëndshmet. O, të gjithë, kemi marrë, kemi uazuar nga njëri tjetëri. Po, pa tjetër, shumë mirë. Gjithë shqiptarit, përdorim, kemi dhe ato kryqëzime tona, për shëmbull. Ishtë normal e se në momentin që merë një qingjë në shtëpi, do i përdorësh të gjithë pjesët. Edhe ne kur bëjmë festën në Bajramit, në Vruzit që kemi marrë dhe qingjën, i bëjmë edhe kukurecët, edhe në mislimanët, bektashianët. Po, fjata e antipasës duhet të ketë salsën e kosti. Po. Mishin mëlqit e brendshme, mëlqit e qengjit, kokorecë i tham shërbet sade, pak patate të skuqë, uriri. Jo, në këtë rast, përdoret vera. Vetë vera, po, po, po. Që e themi gjatë dhe si zonë që është, duhet i bëjmë deri në zonës. Se vera është zonë. Pa mund të shërbet me të gjitha. Atyre këte kemi gati, do marim petët. Kur i tollim vetë i përdori me petës për t'i mbledhur për t'i dhënë formën, ndërsa këtu i kemi gati. Tani, do të hap pak hapësirën apo do t'i bësh aty? Ja, këtu i bëjmë. E ke në rregull? Në rregull. Dhe do t'i mbushim me ara. Po, edhe me pak sheqer të sheqerosura brenda. Ja, të ndihmoj dhe unë me sheqerin. Tani, ta bëjmë bukur sa... Ja, të shojmë. Ja, po kemi. Që do duhet? Ska gjë, ja. E da. Ja, të shojmë tani. A do t'i bëjmë do t'bukur si zonja? Ashtu të duke si bireku? Ashtu, po. E një t'a gjë. Gjalpi? E treti, me kemë të ftojtë gjalpi. Po. Të ta hedhë në njërën? Nuk ka, nuk ka. E kemë të letë, duke. E kemë të letë, ja. Të ndimojëm. Gjalpin e shkrirë, po e hedhim këtu. Duke patur në shtëpi dhe të moshuar, që t'i kënaqim të gjithë, mund të shtypim një pjesë të katmarve, mund t'i bëjmë arët më të shtypura, dhe kjo në fakt që të marja të formën, bën këtë mbledhin, shtu. Pra ndaj duhe shëpeci, sepse ne e mbledhim atë dhe e mbledhim shtu. Dhe kjo vendoset në tavë, s'ka që. Kemi petë. Po duhet të kishim edhe petët e... Edhe vendosit në këtë formë. Ti hedhim gjallë. E pikojmë në fund të gjithave. E pikojmë në fund, sa bukur, jo, s'ka problem. Më ndimon, shumë falem deri. Të prek fare recetën. Dhe se të mbëlsirat, e kam të vështirë. Dhe kur bëjt fjallë për mbëlsirat që janë të për afër ta, me baklavan, unë e përqej shumë baklavan. Edhe... Po, ta kam hedhur atë. E pëlqej shumë dhe nuk dua t'i prishien që të vendos duart e mia brënda. Edhe sheqeri hedh brënda, edhe se do t'kemi shërbetin. Unë kështu e kam mësuar dhe unë këte kam mësuar nga i me vjerë më shumë. Jo nga mamin, po... Thash është më kurje është ajo thurja në fund që bëhet. Mëndojemi që ta mbajmë traditën gjallë, sepse kuna e pëlqenë në bota atë tradit që vjen dhe nga e vlerëson. Në kësha rastë në para 2 vitesh, sepse që mere me trashëgëmin kulturore, të prisja drejtoreshën e bankës botërore në një qëllit sezoni turistik, dhe gjeja që imbeti në mëndje dhe që ne në nderoj, ishte pritja që ne i bëmë në formën tradicionale. Sepse ajo në erdi në sezonin që ishte pashka një javë. Sa bukur. Dhe ne i nxorëm 2 vajza, njëra e fesë muslimane, njëra e fesë krishtere, ortodokse,
të dyja si pas traditës të tyre. Vajza muslimane kishte qerasin në lokume, ndërsa vajza krishtere vezët e kuqe. Dhe sinqerisht për këtë ne morëm shumë përgëzime, shumë falënderime dhe për mos të thënë që na tha bravo qoftë që punoni për trashëgiminë kulturore. Normale, Berati ka të rrequr vëmendje sepse po investon bota. Se s'është vetëm joni. Është të gjithëve. Në fakt edhe një shëtitje apo një fundjavë në Berat, se në këtë sezon që flasim, të shkosh të bësh rafting në Osun për shembull, është një mrekulli. Të shijosh një drekë të mirë në Bogov, një përshesh me ka rrethina që janë për të zonë. Fantastik, apo të shkosh të hash Mont Blancin, tek turizmi. Karakteristike. Karakteristike shumë e rëndë. Merrni vetëm një, hajni vetë gjithë familja, po, se është e rëndë. I marrin mix, i përzihen dhe i provojnë gjithë. Se me një ngjitur dita gatuash? Jo. Ja, atë se gatua, nuk e marr për si prasin. Sepse ka të sekretin që edhe mundohesh ti nuk arrin. Po. Deri më sot nuk kam dëgjuar. Vetëm se është një bomb, bomb kalorike. Është tepër e ëmbël. Shumë e ëmbël. Dhe kështu që me këtë drekë të pasur që ne hanë, kalaja të bënë mirë. Po të bënë mirë. Që kemi të gjitha. Të stërvitesh më mbrapa, duke e ngjitur kanapa. Mund ta bëjmë rreth i qarë gjithë tepsin dhe pastaj presim, mund t'i bëjmë kështu një nga një. Shumë mirë. Tërkohë që edhe shërbetin, po e vlojmë në anën tjetër, që me një herë, sa po të piqe, të ftohem pak. Duam shumë, 30 minuta. Shumë mirë. Në furë, ne havash, po na piqet edhe mishi i qingjit, të cilin do ta servirim vetëm pas pak në tryezën e shtruar me shumë dashuri. Çfarë të duhet? Ja. Të për sheqerin. Dhe është gati duke u bërë. E bëjmë me këtë. Të kemi edhur për ujnë që kemi bërë. A me son, sheqerin. Dalëm dhe sa të trashet pak. Pa. Më në pëlqen se si e ke marrë dhënien, bën shpesh në shtëpi apo? Kemi bërë më shumë kur kishin fëmijët e vegjël, tani na uritën, jemi në punë me raste. Tani në fakt janë dhe këto ëmbëlsira të gatshme që nuk është se na lënë shumë kohë që të bëjmë ëmbëlsira në shtëpi. Po si ta bën dora? Mirë, është. Edhe ato janë, se nuk duhet të mbyllin bizneset. Edhe ato janë. Dhe tani dhe bizneset kanë filluar. Tani po i hedh pak që po i hedhim pak karafil. Karafil për aromë. Po, edhe vanilje. Edhe bizneset kanë filluar të vinë te tradita. Edhe ato sepse aty po tërhiqen më shumë. Kështu që edhe kjo është një gjë e mirë. Më pëlqen ideja e bërjes së shërbetit, edhe me karafil, edhe me pak edhe e tham, edhe pak limontos që e kam brenda, po mos e shërosu. Po mundojmë që mos ta çojmë vanilën sa avullin ai prish të pjesë brenda. Mirë, po thuaj se i kemi gati recetat e ditës së sotme. Çfarë më duhet? Një pak limon, po, nuk ka problem. Kemi hedhur limontosin brenda dhe do ta vendosim në furrë. Do vendosim atë katmarrin në furrë, ndërkohë sherbeti bëhet dhe nuk duhet të jenë të dyja të nxehta. Po, patjetër duhet. Atëherë dhe për kur kemi shumë kohë, këtë mund ta vëmë në një tenxhere tjetër me ujë të ftohtë për ta bërë shpejt. Ndërkohë që ky del edhe po bëjmë kompensimin e temperaturës për kohën. Ne do të presim pak sa të piqet mishi i qingjit, por nëse na jep okein. Ti do ta lëmë edhe pak, edhe pak. Edo edhe pak edhe më pas e vendosim. E lëm pak të ajrose, sepse kemi pjekur mishin. Po beson, e rëndësishme tham te tavolina gjithmonë është te mulesa, te peceta, te arredimi, te përkushtimi, te dashuria që ti e bën, se ose bëre me dashuri, ti je sheqer. Mirë. Na bësh të mirë. Ne pas pak do të jemi tek tryeza, të cilës do t'i shtojmë byrekun, do t'i shtojmë thjerza, do t'i shtojmë mishin e qingjit dhe ëmbëlsirën nëse është pjekur deri në ato minuta. Ne e shtruam drekën tonë, një drekë fantastike e cila u realizua nga dy anvisa, përsa i përket festës së Pashkëve, Sofia dhe Adelina. Kemi vënë bukën me djathin kryq sipër. Pse vendoset së djathi kryq sipër? Sepse kryq bëjmë. Bëni kryq, dhe në momentin që e servirni bukën, kujdo që e jepni bukë, pastaj e presim. E bëni djathin kryq dhe
e prisni. Shumë mirë. Nisim nga buka, vezët, byreku që realizuam së bashku, që është shumë e thjeshtë. Si e bëjmë këtë byrekun? Byrekun i japim pecët, marrim djathin, e ndërtojmë me pak kose vezët që ja edhim që të jetë që ke legështuar. Pa. I fshtjelim pecët. Mm-hmm. Mund të shtrojmë dhe ashtu, po mund të bëjmë dhe kështu si pundredaniku që i themi. Pa. Dhe i thjesht, i shpejt, duhet pak dreke, ne jemi mësuar, e provuam dhe ishte shumë e mirë. Ne jemi mësuar që tryezat e festave në Shqipëri të kenë edhe byrekun, është pjesë e traditës. Ndërkohë që kemi bërë edhe mishin e qingjit, pa të cilin nuk ka kuptim kjo tryezë, dhe bërë me jeshillëqe të stinës që Adelina na e realizoi me qep të njoma, me erza. Fantastike. Thjerëzat gjithashtu për të na sjellë sa më shumë bërësi, fat, frutat nuk duhet të mungojnë në këtë tryezë, frutat e stinës ne kemi sot mollët e korçës, kemi verë të kuqe, kemi vezët, kemi bombone, kemi arra, kemi pije të ndryshme, liker. Që të na gjejë gjithmonë plot me bollët. Më pëlqen shumë edhe çdo gjë është e punuar me dorë, çdo gjë është tipike shqiptare, që nga qirin, që nga shtroja, që nga çdo gjë tjetër. Ju lumshin duart e gëzuar Pashkët. Faleminderit që ishit me ne sot. Gëzuar dhe juve një ditë mbar. Gëzuar mbar ditë shqiptare. Faleminderit. Ne do të ndjekim reklama tani dhe do të vijojmë me emisionin në shtëpinë tonë, qëndroni në Top Channel. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin në shtëpinë tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.